është përcjell për në banesën e fundit 23 vjeçari Aldison Belullaj, i cili vrau Arile Muratin dhe më pas qëlloj veten. Belullaj ndroj jetë ditën e diel në spitalin e traumas, pasi plumbi që kishte në kokë i shkaktoj dëmtimet e rënda. Mes lotve, familjarët e Aldison Belullajt janë shprehur se ngjarja e rënd i ka tronditur dhe nuk e prisin një fund të tillë. Djali dajes Aldison Belullajt, Astrid Korroveshi, tha se nuk ka asnjë marrëveshje me familjen e Ariela Muratit. Ajo është një lidhje për martesë, nuk ishte për tallje. Dhe skepse i tremem, se s'është vran dikë apo na vran, edhe pa lidhje fare dhe do majm hak. S'ka as ata sepse marrin hak as neve. Thjesht të jetë paqe. Na dyja pal, të dyja ata që deshën njëri tjetrin, do ishin për martesë, u ndan të dyna jeta. Paqja është, ju uroj të gjithëve, mos ndodhë kjo gjë mes një familje. Ne as kemi gjë dhe as duhet të kenë gjë. Janë gjëra të jetës që nuk ndodhin edhe në një çift. Aldison Belullaj dhe Ariela Murati ishin nga fshati Zharrës i Fierit dhe të dy kishin mbaruar shkollën e mesme në gjimnazin Sotir Çapo. Ariela ishte e lidhur prej 4 vitesh me Aldisonin, por prej 2 muajsh ishte ndar. Aldison Belullaj i kishte kërkuar disa herë Ariela Muratit për të rilidhur, por kjo e fundit e refuzoi. Fakti se 21 vjeçaria kishte ndruar edhe numër telefoni ka bërë që Belullaj të rëndohet psikologjikisht dhe në datën 21 janar e ka qelluar ishte dashurën 3 herë, ndërsa më pas qelloi edhe veten.